Mirëdita, hapim seancën plenare. Me rendite, miratimi për proces verbalit seancës plenare datë 15/7/2024, njoftime. Projekt deklarat për forcimin e bashkëpunimit me Republikën e Greqisë dhe heqjen e ligjit të luftës. Interpelancë me Ministrin e Arsimit dhe Sportit, zonjën Ogerta Manastirliu, kërkuar nga deputetja Erisa Gjigjo. Interpelancë me Ministrin e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, zonjën Anila Denaj, kërkuar nga deputeti Agron Shehaj. Raportin e veprimtarisë vjetore të avokatit popullit për vitin 2023. Raportin e veprimtarisë vjetore të Bankës së Shqipërisë për vitin 2023. Raportin e veprimtarisë vjetore të Inspektoriatit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive dhe Konfliktit të Interesave për vitin 2023. Raportin e veprimtarisë vjetore të Autoritetit të Konkurrencës për vitin 2023. Raportin e veprimtarisë vjetore të Institutit të Statistikave për vitin 2023. Raportin e veprimtarisë vjetore të Autoritetit mbi informimin mbi dokumentet e ish-sigurimit të shtetit për vitin 2023. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes së financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë përfaqësuar nga Këshilli i Ministrave Republikës së Shqipërisë, Republikës së Maqedonisë Veriut përfaqësuar nga Sekretariati për Çështjet Evropiane dhe Komisioni Evropian për programin IPA të Bashkëpunimit Ndërkufitar Maqedonia e Veriut Shqipëri 2021-2027. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes së financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë përfaqësuar nga Këshilli i Ministrave i Republikës së Shqipërisë, Republikës së Francës dhe Komisionit Evropian për programin e bashkëpunimit Urbakt 4 2021-2027, projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes së financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë përfaqësuar nga Këshilli i Ministrave i Republikës së Shqipërisë, Republikës së Italisë përfaqësuar nga rajoni Emilia-Romanjës dhe Komisionit Evropian për programin Interreg IPA Adriatic Ion. Projektin për aderimin, projekt ligjin për aderimin e Republikës së Shqipërisë në marrëveshjen për themelimin e organizatës ndërkombëtare të vreshtarisë dhe verës. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes së financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë përfaqësuar nga Këshilli i Ministrave Republikës së Shqipërisë, Republikës së Elenës dhe Komisionit Evropian për programin e bashkëpunimit ndërkufitar Greqi-Shqipëri 2021-2027, IPA Greqi-Shqipëri 2021-2027. Projekt vendim për zgjedhjen e anëtarëve të Këshillit Lartë Gjyqësor nga radhët e avokatëve sipas ligjit 115/2016 për organet e qeverisjes së sistemit drejtësisë raundi i tretë. Projekt vendim për zgjedhjen e anëtarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë nga radhët e avokatëve sipas ligjit numër 115/2016 për organet e qeverisjes së sistemit drejtësisë raundi i tretë. Projekt vendim për ngritjen e nën komisionit për auditimin e sektorit publik. Miratimin e projekt rezolutës për vlerësimin e veprimtarisë së prokurorit përgjithshëm për vitin 2023, miratimin e projekt rezolutës për vlerësimin e veprimtarisë së strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për vitin 2023, miratimin e projekt rezolutës për vlerësimin e veprimtarisë së inspektorit të lartë të drejtësisë për vitin 2023, miratimin e projekt rezolutës për vlerësimin e veprimtarisë së Këshillit të Lartë Gjyqësor për vitin 2023, miratimin e projekt rezolutës për vlerësimin e veprimtarisë së Këshillit të Lartë të Prokurorisë për vitin 2023, diskutime për çështje jashtë rendin ditës. Vijojmë me rendin e ditës. Proces verbalin e keni marrë në rrugë elektronike, ka vërejtje? Nuk ka, miratohet. Kalojmë tek njoftimet. Ju njoftoj se në kuvend gjatë kësaj javë është depozituar një akt nga Këshilli i Ministrave. Titullin e çështjes së depozituar gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet e depozituara gjeni në sistemin e-parlamentit në faqen zyrtare të kuvendit në internet. Ju njoftoj se në datën 17/7/2024 u mblodh konferenca e kryetarëve. Konferenca e kryetarëve vendosi zgjatjen e afatit të punës deri në 2 muaj të Komisionit Hetimor për shërbimet publike të sterilizimit dhe të check-upit në shëndetësi. Konferenca e kryetarëve vendosi me mirë kuptim përfshirjen në programin e punës së kuvendit dhe të akteve të tjera të depozituara. Gjithashtu ju njoftoj. Gjithashtu po.
Ju bëjmë dije që erdhi është kërkesë që vjen nga opozita. Të tre mbledhjet e konferencës së kryetarëve janë kërkesa që vijnë nga opozitë. Për zgjatjen e afatit të komisionit e timor. Po, jo, s'kishte një javë, ishte një ditë para. Ju njoftoj se konferenca kryetarëve mblodhe në datën 16/7/2024 për shqyrtuar kërkesën e kryetarit të grupit parlamentar Partisë Demokratike për zhvillimin e një mocioni me debat lidhur me gjendjen e gjetjet e Olafit, masa që duan marrë kuvendi i Shqipërisë si dhe miratimin e projekt rezolutës në vijim kërkesës për mocion me debat. Konferenca kryetarëve nuk arriti në mirëkuptim për shqyrtimin e kërkesës në seancë plenare. U vendos që të mos mbahet debat për kërkesën me mocion me debat, pasi nuk ka material zyrtar për mbajtjen e debatit. Atëherë, ka një përmbledhje ekzekutive, nuk ka ende një raport zyrtar që ne ta shqyrtojmë. Zoti Bardhi, keni fjalën në 10 minuta. Zonja kryetare, e para ka një njoftim zyrtar të zyrës kundër mashtrimit në Bashkimin Evropian, që deklaron se ka informuar autoritetet përgjegjëse, përfshirë autoritetet e drejtësisë, mbi raportin përfundimtar të zyrës së Olafit, sa i takon abuzimeve me fondet në sektorin e bujqësisë. Unë nuk e di se çfarë më shumë zyrtare kërkoni ju, besoj ministra e bujqësisë është prezent dhe do duhet ta ketë marr raportin zyrtar të Olafit. Nëse nuk ju kanë sjellë, do thotë që autoritetet e Bashkimit Evropian nuk kanë besim tek qeveria shqiptare, sepse punën e tyre e kanë përfunduar dhe autoritetet përgjegjëse sipas njoftimit zyrtar në faqen e Komisionit Evropian e kanë dërguar në Republikën e Shqipërisë tek institucionet përgjegjëse. Në qoftë se Ministrinë e Bujqësisë e kanë shpallur skenë krimi, sigurisht që mund të mos ja kenë vënë në dispozicion, por unë besoj që raportin e Olafit ja kanë vënë dispozicion ministrisë. Jo, ja kanë vënë, zonja ministre? A jo, ja kanë vënë? Po jo, pyes drejt për drejt. A jo, ja kanë vënë dispozicion? Atëre kanë shpallur skenë krimi Ministrinë e Bujqësisë, dhe me shumë gjasa nuk kanë një përgjigje nëse e kanë marrë apo nuk e kanë marrë raportin. Por fakti është që raporti është përfundimtar. Dhe mocioni me debat i kërkuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike bazohet në një njoftim zyrtar të zyrës kundër mashtrimit në Bashkimin Evropian. Asnjë e dhën e shkruar në kërkesën për mocion me debat nuk është as tash e them, as aludim, si që quajti qeveria raportin e Olafit, por është dokumenti zyrtar që vetë ky mekanizëm, kontrolli në Bashkimin Evropian, ka bërë zyrtarisht publik. Dhe në këtë raport, theksohet se pas hetimit të rasteve të denoncuara pranë zyrës, është vërtetuar që nga Republika e Shqipërisë, institucionet përgjegjëse, është abuzuar me fondin edhe në kuadër të programit i par 2 në vlerën 33 milion euro, përpasoj ky fond konsiderohet i papërshtatshëm dhe i sugjerohet Komisionit Evropian të pezulloj dhënjen e fondit të programit të ri i par 3 në vlerën 112 milion euro, para këta që do duhet shkonin në ndim të fermerve shqiptar, derisa të meren masat apo përcaktohen mekanizmat e duhur ligjor për të mbrojtur interesat financiare të Bashkimit Evropian. Me vullnetin e mirë, sepse këtu ka kolegë që përfaqësojnë zona rurale, që kanë arë në parlament me votën e fermerve që presin të marrin dhe të përfitojnë nga këto fonde, opozita i shtriu dorën majorancës, jo qeverisë, sepse qeveria e thash është shpallur skenë krimi,
i shtriu dorën kolegëve të mazhorancës që të bëjmë gjithë bashk të analizojmë gjetjet e raportit OLAF dhe të miratojmë çdo mas të nevojshme ligjore në koordinim me institucionet e Bashkimit Evropian në funksion të zhbllokimit të fondeve 112 milion euro që do duhet përfitojnë fermerët. Nëse do kishim përdorur këtë çështje për politik, padyshim do kishim drejtuar vetëm gishtin tek përgjegjësit e kësaj situate, pa ofruar asnjë kontribut se si dilet nga kjo situatë. Mirë po, për shkak të abuzimit të qeverisë, këta nuk kanë asnjë pasojë. Këta po nuk patën fonde që t'i vjedhin t'i fusin xhep, siç i fuste Ilir Beqa. Këta nuk kanë nevojë për fonde, këta nuk i duhen fondet e Bashkimit Evropian. Por ata që vuajnë pasojat e kësaj papërgjegjshmërie të qeverisë janë qytetarët shqiptar dhe ne jemi në këtë sallë për përfaqësuar interesin e qytetarëve shqiptar. Dhe interesi i fermerëve është që këto fonde të zhbllokohen sa më parë të jetë e mundur. Dhe ne këtë kërkuam. Dhe nuk ka asnjë procedurë, zonja kryetare, sipas rregullores kuvendit që konferenca e kryetarëve mund të refuzojë kërkesën për mocion me debat. I vetmi diskutim që bëhet është brenda 30 ditëve, siç thot rregulloria, në cilën datë do ta zhvillojmë mocionin dhe do të votojmë rezolutën. Kërkesa për mocion me debat shoqëruar me rezolutë është një lloj si një projekt ligj që propozohet në kuvend. Nuk mund të refuzohet për fshirja në procedurë parlamentare. Është një lloj si një projekt vendim. Nuk mund të refuzohet shqyrtimi në procedurë parlamentare i një projekt vendimi. Dhe unë po të citoj rregulloren. Pa dyshim, ka këtu deputet që korumin 68 e quajnë 71 dhe thonë procedura është kushtetuese. Dhe hedhin votim në konferencë kryetarësh një kërkesë që nuk mund të hidhet në votim, sepse nuk njohin as ligj, as kushtetut, as rregullore. Por ne jemi këtu për të zbatuar kushtetutën dhe rregulloren. Dhe rregulloria thot, një kryetar grupi parlamentar ose të paktën 7 deputet mund të paraqesë një mocion me qëllim zhvillimin e një debati në kuvend për një çështje të veçantë dhe në përfundim të tij mund të propozojnë miratimin e një rezolute ose deklarate, teksti të cilës i bashkëlidhet kërkesës për zhvillimin e mocionit. Kërkesa për zhvillimin e mocionit i paraqitet kryetarit kuvendit, i cili brenda 3 ditëve mbledh konferencën e kryetarëve për të vendosur datën e zhvillimit të mocionit në seancë plenare. Pra as kryetari i kuvendit, as konferenca e kryetarëve nuk ka në kompetencë për të vënë në diskutim kërkesën e një grupi parlamentar për të zhvilluar mocion me debat. E vetmja kompetencë që ka konferenca e kryetarëve dhe kryetari i kuvendit më pas seanca plenare, nëse nuk gjendet mirë kuptim për datën, është caktoj datën kur do ta zhvillojmë. Edhe për këtë rregulloria ka vendosur një afat, që nuk do duhet jetë asnjëherë më i vonë se sa 30 ditë nga momenti i paraqitjes së kërkesës për mocion me debat. Tani pyetja që kam unë për ju është, doni t'i mbani të bllokuara fondet për fermerët shqiptar? Janë 112 milion euro që janë vënë në dispozicion autoriteteve shqiptare për t'ja vënë në dispozicion fermerëve qytetarëve shqiptarë. A është ky interesi gjithve ne pa asnjë dallim politik? Ku është e keqja e kërkesës së opozitës në këtë rast? Gjoja kolegën konferencë kryetarë shtoshin të presin të përfundoj prokuroria hetimet. Po prokuroria në senatorin e Tiranës, që ka përfituar në fakt nga këto fondet abuzive që kanë shpërndarë këto 33 milion euro, i keni dhënë dhe në senatorit, Klodian Zotës dhe Mirel Mërtirit për ndërtuar serë, ndërkohë që fermerët i leni atje në vështirësi dhe pa nxjerr as të ardhurat që kanë shpenzuar gjatë vitit. E kemi kalzuar në 2020-ën, jemi në 2024, s'ka përfunduar akoma hetimi. Edhe këtë, është vënë në dispozicion raporti para një muaj apo dy muaj, na konfirmoi këtu drejtuesi i SPAK-ut që e ka çështjen nën hetim, do presim 4 vjet sa të hetoj SPAK-u dhe gjej përgjegjësit që kanë abuzuar që ne të marrim masat ligjore për siguruar zhbllokimin e fondeve. Jo, nderuar koleg, SPAK do të hetoj abuzimet, kush ka
përgjegjësi të shkojë në burg, detyra jon është që këto fonde, që i kemi miratuar këtu në parlament, se janë miratuar me ligj, marrja ti fondi, ti bëjmë efektiv një orë e më parë. Çdo fermer që na dëgjon sot, çdo qytetar që është përfitues potencial i këtyre fondeve, pyet se cilin për ne çfarë po bëni ju që Komisioni Europian të na i zhbllokoj fondet. Çfarë po bën kuvendi i Shqipërisë që këto fonde të shkojnë në ndihmë të sektorit të bujqësisë në vend. Ne do i themi kemi kohë, do marrim një herë pushimet, se ky është propozimi, e flasim andej nga shtatori tetori, do marrim pushimet, do bëjmë ja një muaj gjysë pushim, pastaj kur themi shtator, tetor, nëntor, shohim çfarë mund bëjmë për ju. Ku në fakt ata nuk kanë kohë për të pritur. Dhe ne nuk do duhet të harxojmë kohën, as një minut, me debatet të kota, po do duhet të ishim bërë, dhe do duhet bëhemi gjithë bashk, për të marë gjitha masat, për të vënë zbatim të gjitha mekanizmat, që japin garancin e plot Komisionit Europian, për të zhbllokuar fondet në ndihmë të bujqësisë. Tani, në qovë se ju nuk e doni këtë, përgjegjësia është e juaja, ne debatin do ta zhvillojmë zonja kryetare, sepse na një këtë të drejtë rregulloria dhe as ju, as konferenca e kryetarëve, as seanca plenare nuk ka asnjë të drejtë të na mohoj ne të drejtën për të shërbyer qytetarëve shqiptar. Ju vazhdoni dhe shërbeni Klodian Zotës, Mirel Mërtirit dhe cili do tjetër që parat që do duhet shkojnë për shqiptarët i ka marrë me vete narratin ndërkohë që kërkohen nga drejtësia. Faleminderit. Faleminderit. Po, zoti Çuçi. Faleminderit zonja kryetare, në lidhje me mocionin me debat dhe rezolutën e propozuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, ne kemi pasur një qëndrim shumë të qartë në konferencë kryetare. Pa diskutim që jemi dakord që të zhvillojmë debat për një çështje kaq e rëndësishme që lidhet me zhvillimin e një sektori jetik në Shqipëri si ç'është sektori i bujqësisë. Por pikërisht në mbrojtje të interesit të fermerëve dhe në përpjekjen që po bën qeveria për të zhbllokuar ato milion euro që janë dedikuar Shqipërisë, ne kemi thënë që është i parakoshëm një debat publik në parlament për këtë çështje, përderisa raporti i Olafit është konfidencial. Tani, çfarë ka publike nga ku merr iniciativën kryetari i grupit Partisë Demokratike për të thirrur kuvendin për një debat edhe për një rezolutë? Ka vetëm një paragraf në raportin vjetor të Olafit të 2023-shit, ku përmënden të gjitha shtetet e Europës dhe ato që aderojnë për t'ju bashkuar Europës, ku ka shkelje në lidhme procedurat e fondeve të bashkimit Europian. Dhe është vetëm ky paragraf që është publik. Dhe raporti me të gjitha gjetjet dhe të gjitha parregullësit është ende konfidencial. Dhe prandaj ne propozuam që mbasi ky proces dhe përpjekja e qeverisë që vazhdon për të zhbllokuar fondet të realizohet në mënyrë që mos minojmë pikërisht të përpjekjet e qeverisë, ne duhet ta bëjmë këtë debat pasi të jetë sqaruar e gjithë kjo situatë. Kështu që ne pa diskutim që jemi të hapur për të bërë debat për këtë çështje kaq të rëndësishme, por në moment e duhur pa dashur që për të vënë vetëlla të nxjerrim sytë. Ky është qëndrimi jon, është shumë i qartë, ka qenë shumë i qartë në konferencën e kryetarëve dhe ky është qëndrimi jon derisa kjo çështje të bëhet publike dhe të dalin të gjitha faktet dhe
mos jetë më konfidenciale çdo e dhënë, sepse ne na duhet për të bërë debat çdo e dhënë që ka, çdo gjetje, çdo parregullsi që ka nxjerr raporti i Olafit. Vetëm atëherë ne mund të jemi të aftë për të bërë një debat publik me qëllimin e mirë në interes të fermerëve. Dhe madje ato pyetje që shtroi sot kryetari i grupit të Partisë Demokratike, që deri ku janë përpjekjet e qeverisë për këtë çështje, kemi një interpelant sot. Ta dëgjojmë ministren në çfarë pike jemi dhe e vlerësojmë nëse i kemi faktet e mjaftueshme për të filluar këtë debat publik. Faleminderit. Faleminderit. Atëre, bazuar në rregullore, edhe po mi pra, mbaroj mirë këtë procedurë që kemi nisur. Hedhim në votim kërkesën e kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Po mbasi ju thoni argumentat tuaja dhe kryetaria edhe kryetaria nuk përcakton datë duke thënë që ky është një raport konfidencial deri në momentin që ne po pra konfidencial, nuk ka një raport zyrtar, e përsëris dhe njërë raport zyrtar, ne nuk mund të apranojmë zhvillimin e këti mocioni me debat, e hedhim në vot, votim është i hapur me kartoni. Në nenin 98 të Kryetari kuvendit e paraqet kërkesën e seancës plenare për propozon një datë mbajtjes së mocionit. Po pra, unë nuk po propozoj datë, po them deri në daljen e një dokumenti zyrtar, ne nuk mund ta zhvillojmë. Jo, nuk ka, është konfidencial. Është konfidencial. Bazuar në nenin 98 e hedhim në votim, votimi është i hapur dhe me kartona. Hedhëm në votim kërkesën e kryetarit. Kush është pro? Kush është pro? Kundër? Atëre, kërkesa nuk pranohet. Zonja Açka, keni kërkuar fjallën? Ja, si pas radhës këtu. Për endin e ditës, zonja kryetare, faleminderit. Në rendin e ditës keni parashikuar edhe këtë deklaratën, e cila u nis për rezolutë dhe përfundoi deklaratë për çështjen e abrogimit të ligjit të luftës me Greqinë. Kam një vërejtje në tekst, zonjë kryetare, në një pikë në faqen 2 a 3, se janë as numrat në përfaqe, ku thoni pikën 2 që fton Parlamentin e Republikës së Shqipërisë, në pikën tjetër ku thoni i bëni thirrje, ne i bëjmë thirrje të krijohet një grup pune mes dy parlamenteve që të kontribuojë zyrtarisht në këtë drejtim, apo në adresimin e çdo problemi të ngjashëm në marrëdhëniet mes dy vendeve tona. Unë nuk di të ketë në një vend në një gjë të ngjashme, problem të ngjashëm, se ky ligj ekskluziv me të cilin Greqia e ka, me Italinë Greqia e ka hequr 75 vite më parë. Kështu që është e mira kjo gjë të korrigjohet, sepse nuk ka asnjë problem që i ngjan këtij problemi të rëndësishëm, të thukët dhe që i shkatëron këto marrëdhënie dhe që na shfaqet her pas here si fantazm mes dy vendeve tona. Kështu që zonja kryetare, të mos krijojmë asnjë lloj precedenti, asnjë lloj iluzioni të rrezikshëm nëse do bëni grupe pune për të shkuar shëtitje shëshi tjetër, por që të adresoni probleme të ngjashme me çështjen e abrogimit të ligjit të luftës është një gjë shumë e rrezikshme. Ndaj kërkoj këtij parlamenti në vëmendje këtë frazë ta heq nga kjo deklaratë. Faleminderit. Po zoti Idrizi, ose kur të merrni fjalën, meqense është propozimi i grupit parlamentar për demokraci dhe integrim. Zonja Zhupa? Po jam e detyruar, rregulloria më thotë ti dëgjoj, nëse nuk janë nuk janë, po e di ke shumë të drejtë dhe ju bëj thirrje gjithëve që të jemi eficient me kohën. Keni shumë drejtë. Shqetësohu më shumë për fondet në bujqësi se e di që e ke për zemër.
Po e vërtet, do vazhdoj të merrem fat. Zonja Zhuba, qofsa keni marrë, tash i kërkoj ndjen. Zonja kryetare, plasarishëm fillim që kam një kërkesë procedurale në fund të fjalës time. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike, i nisur nga një shqetësim publik dhe fakti që ju nuk e keni raportin, nuk do të thotë që nuk janë bllokuar fondet i parë. Dhe nuk do të thotë që fermerët sot janë totalisht të pasponsorizuar pa mundësi për të marrë asnjë para nga fondet e Bashkimit Evropian. Ishin i vetmi burim oksigjeni, sepse ju në fakt për bujqësinë e keni ulur financimin 9% nga viti i kaluar. Kur ju në fakt për bujqësinë rezultojnë që një tani a ka mundësi të referohesh kërkesës procedurale po ja pra do po nuk mund jo po nuk mund të lejon po dashur që vazhdoni ju me ligjëratën tuaj politike. Po kam deklaratë politike. Po që kur bujqësia që ka deklaratë politike. Jo patjetër, po janë deklarata politike. Ky është realiteti. Patjetër, kur të merrni fjalën, kur të merrni fjalën për të folur për çështjen do flisni për çështjen. Tani referohem një kërkesës procedurale në emër 49 rregullore të kuvendit. Ndryshe do ju heq fjalën. Zonja kryetare, ju më thoni kur të merrni fjalën flisni për bujqësinë. Ju s'na dhat mundësi që të marrin fjalën të flasin për bujqësinë. A ka mundësi keni kërkesë procedurale apo jo? Bëje atëherë. Po do ta bëj tani, pa më dëgjoj. Po bëje pra. Po do ta bëj siç e do ti, do ta bëj siç di unë. Jo siç e kërkon rregulloria, as siç do ti, as siç e dua unë. Unë kam 3 minuta për ta parashtruar. Kam vetëm 3 minuta, s'kam 100 minuta. Tani, nga 10 miliard lek, zonja kryetare, që ishte vlera e masave kombëtare për prodhimin bujqësor në 2023-shin, është planifikuar 7.1 miliard, 30% më pak. Pra, dhe i jepni 30% më pak nga fondet tuaja, dhe i keni heqë mundësin e fondeve të Bashkimit Evropian, sepse ministren dhe ish kryetaren e AZBR-s, ju e keni bërë, e keni promovuar, dhe e keni bërë këshiltaret kryeministrit, që të regojë si të vazhdojmë ne dhe të vjedhin dhe të zhdukin fondet e i partit, ta në shofë se kjo kuvënd bëhet noter i vjedhjeve të qeveris, kjo është trupi math, sepse ne jemi duke kërkuar që të meren masa, nuk jemi duke kërkuar ne të bëjmë gjygjin Frida Krifsës, këtë le t'ja bëjë spaku, ne jemi duke kërkuar se qëfar masash mund të marim që të përshpejtojmë shlirimin e fondeve t'i pardit, dhe kërkesa ime procedurjale për ju është, që të zbatojnë në reguloren, të vendosnë një datë dhe ka deklarata publike nga zëdhënës të Komisionit Europian, të cilët sqarojnë dhe kush duhet jenë procedurat që duhet ndjeki shteti shqiptar për të rihapur fondet. Dhe ky do të ishte shqetësimi gjitha palëve. Dhe ju nuk mund thoni bëni politikë me bujqësinë, sepse fermerët që zonja Denaj dhe unë i kemi në zonë, të Konispolit, të Finiqit, të Delvinës, nuk ju intereson fare po fare nëse futet në burg apo jo zonja në fjalë që ka abuzuar, po intereson të marrin fondet dhe intereson që të kenë mundësi të zhvillojnë bujqësinë në Shqipëri. Kaq e thjesht, ky duhet të jetë interesi joni përbashkët. Zoti Braçë. Faleminderit. E nderuar kryetare, kjo çështje u diskutua, kjo çështje u votua, unë nuk e kuptoj pse vazhdon të diskutohet më. Domethënë kjo gjë mbaroi. Në qoftë se ka rendi ditës pikë tjetër, unë them që të vazhdojmë me pikën tjetër të rendit ditës. Me qëllim që edhe të ekonomizojmë kohën, edhe të flasim për ato që janë në rendin e ditës. Kam i distyre pika ku mund flitet shumë mirë edhe për ekonominë edhe për bujqësinë. Qartë si fare. Duke filluar që nga raportimi i guvernatorit të Bankës së Shqipërisë edhe me radhë. Tani, kush është zgjuar sot për bujqësinë, keq më vjen, po duhet fleja akoma. Kush është zgjuar sot? Se modestisht, kur unë qohesha këtu e flisja për bujqësinë, tallnin, më falni për shprehjen, me nderen andema tanë. Dakord? Kaq e thjeshtësh. Atëre, dakord, deryrja juaj, zoti Braça. Zonja Tabaku, ju lutem përmbaju procedurës se duhet ndërpres fjalën. Të nderuar koleg. Zoti Bardhe. Të nderuar koleg, vjet pikërisht në këtë datë një vit më parë, në 18 korrik, në këtë parlament ne kemi diskutuar për njoftimin që Olafi kishë nxjerrë që fondet e qeverisë shqiptare për i parë treshin ishin bllokuar si rezultat i gjetjeve
të një raporti që qeveria shqiptare e ka marrë në gusht të vitit 2023. Bashkë me qeverinë shqiptare në gusht të 2023, ky raport është dorëzuar edhe prokurorisë speciale, i cili ka një hetim. Kërkesa e grupit parlamentar të Partisë Demokratike nuk ka lidhje fare me të raport. Ne nuk po kërkojmë që të bëjmë një hetim paralel. Hetimin e ka kryer Olafi me shumë profesionalizëm, ne i mbetemi njoftimit që Olafi ka bërë, aplikantët janë kërkuar që të paguajnë një shumë të konsiderueshme për të marrë projekte. Nëpërmjet kontratave që janë dhënë pa konkurrencë, thot Olafi, me kërkesa falco, njëkohësisht ka pasur dhe rritje të çmimeve dhe prishje të rregullave kontraktuale. Bazuar mbi këto gjetje të Olafit, që në kundërshtim me atë që thot zoti Çuçi, ka një raport për të gjithë vendet, nuk është e vërtetë që ka një raport për të gjithë vendet. Ka një raport dhe një njoftim për Shqipërinë dhe Poloninë se asnjë vend tjetër i rajonit dhe asnjë vend tjetër i Bashkimit Evropian nuk e ka kryer këtë vjedhje. Ne po kërkojmë që bazuar mbi këtë njoftim të Olafit, të bëjmë një debat se si mundet të ngrem mekanizma për ta parandaluar në të ardhmen. As po kërkojmë ngrem komision hetimor, as po kërkojmë këtu që të kryejmë hetim tjetër. Hetimi është kryer me profesionalizëm, SPAK-u është duke e kryer procesin këtu në Shqipëri. Ne kërkojmë që parlamenti ta bëj këtë debat. Po edhe që njoftimet e Komisionit Evropian dhe të Olafit të quhen akuza politike dhe shpifje, unë se pranoj dot, edhe nga qeveria e Shqipërisë. Nuk mund të thoni për deklaratat e komisionit që janë shpifje, se çdo gjë që thuhet kundër jush nuk është shpifje. Nuk tha fare propozimi që im procedural zonja kryetare është që bazuar pikërisht mbi këtë propozim që bëra tani, të mos diskutojmë raportin e Olafit që ka një vit që e ka marrë qeveria shqiptare, po të diskutojmë mekanizmat që ta parandalojmë në të ardhmen, që këto fonde sot që i mungojnë tregut shqiptar të vendosen në dispozicion dhe si mund ta parandalojmë këtë, këtë po kërkojmë. Kështu që votimin që ju bët pak më përpara, që është i pavlefshëm në fakt, propozoj që ta diskutojmë dhe njëherë në prizmin e këti informacioni zyrtar nga Olafi. Raportin qeveria shqiptare ta mbaj aty në sirtar, ta mbaj kudoj. Ne duam të diskutojmë çfarë masa çdo merren, çfarë mekanizma çdo ngrihen, të cilët mund të parandalojnë këtë vjedhje të përmasave, siç thot Olafi, më të madhen me fondet e Bashkimit Evropian, jashtë Bashkimit Evropian. Faleminderit. Faleminderit. Ne kalojmë tek rendi i ditës. Jo. Zoti Koreshi, për procedurë, për mbajtje procedurës ose... Po, është në fillim zoti Ramadan Lika i regjistruar, pastaj zoti Salmir Koreshi. Të ndëruar kolegë, të ndëruar qytetarë, është fatkeqësi e madhe që në këtë parlament vazhdohet dhe divijohet gjaja më rëndësishme si që janë fondet e Bashkimit Evropian dhe i pardyshi. Unë shumë herë në këtë foltore e kam thanë dhe kam fol për bujësin dhe do vazhdoj të flasë pa fund. Është në nderin e këtij parlamentit që sot të gjithë bashku të bllokojmë çdo lloj nisme tjetër dhe të marrim nismen që janë shumë më rëndësishme që ato fonde që Bashkimi Evropian ka akorduar për Shqipërinë në mënyrë të veçantë për fermerët, edhe realisht janë vjell. Një vit më përpara e kanë bërë qartë dhe kanë thënë hapur të gjitha përfitimet që janë marrë në mënyrë të paligjshme. I kanë bërë thirrje Ministrisë Bujqësisë në mënyrë të veçantë të rikthehen. Por jo, qysha ditë deri më sot vetëm heshtje. Kjo është fatkeqësi. Kur sot fermerët shqiptar janë në ditën më të keqe. Kolegu Braçe e tha mirë, por nuk më pëlqej fjalori tina, ka folur për bujqësinë. Sigurisht se ka folur për bujqësinë. Edhe unë e kam vlerësuar dhe kam e vlerësoj çdo njeri që flet për bujqësinë edhe për fermerët. Noshta, edhe unë jam një ndër ata deputet, jo sa Braçe, si kam folur për bujqësinë, ndoshta edhe ka deputet që edhe janë tall me fjalët e mia, por absolutisht po ja them me bindje. Qoftë se ky parlament vazhdon hesht, ku është më rëndësishmja për fermerët shqiptar, është turpi, i cili do deputete, deputete këtu, që vazhdojmë me heshtim edhe miratojmë për ditë rezoluta, ligje, që i vlenë vetëm një grupit vogël qeveritash për me myllë dhe me vazhdu afera 3-3-3-3.
Partia kryeministrin Shkodër paraqiti një projekt mallor për Shkodrën. Edhe për rajonin ton. E vlerësoj maksimalisht. Thirrja ime me kënd sot tu kryeministri i them, qofse ti realisht dhe realizosh gjitha ato projekte për Shkodrën, hajde këtu të bëjmë kontratë bashkë, ma dalni kënë ke gati edhe me ty. Por me mashtrime, me rëna, nuk mund të ecet më. Absolutisht jo. Kjo situatë nuk mund të vazhdojë kështu gjatë. Është fatkeqësi për cilin do nga ne. Që vazhdojmë, edhe heshtim, vazhdojmë, vjellim për ditë, masakrojmë për ditë, edhe njerëzit, edhe bujësia është në ditën më të keqe. Faleminderit. Zoti Koreshi. Faleminderit. E para një kryetare, mirësh në japësh gjithë fjalën, jo se s'mund të ndash me syze pas syze që eros dhe me baluke. E dyta, me ndër mua betit... Ke qëtë bësh vetë humor, se po, po, asiri... Kam. Pa tjetë, të përqenë edhe knaqesh po pra kesh mua, me humorin tërë. Po pra po, knaqem. Dhe dyta, me ndër mua betit, s'kam lëm fjalim pa përmend bujqësin, dhe nuk shop se nuk duhet flasë sot. Kam ngritur skemën këtu para 2 vjetës, 3 vjetës, si vidhesh me fondet e partit. Jeti dëshmitar dhe shikoni gjithë fjalimin. Po qesh me shëmtuara sot, me shëmtuara, unë nuk kuptoj do të ministrinë e bujqësisë, kur a zhëbëreja sot ka dhe dokumentacionet dhe dokumentacione ardhura nga Olafi me provat që kanë ardhur, që ja shpërndarë këto prova. Jo vetëm ka ardhë, po dhe provat. Deri këtu ka shkuar Olafi, ndaj që sot duhet ishte emocion dhe jo ajo lloj votimi turpshëm. Kalojmë tek projekt deklarat për forcimin e bashkëpunimit me Republikën e Greqisë dhe heqjen e ligjit të luftës. Lidhur me këtë pikë të rendit ditës, unë njoftoj se në datën 9 shtatit 2024 u mblodh konferenca e kryetarëve, e cila me vendimin e saj miratoi propozimin e grupit parlamentar Demokraci dhe Integrim për miratimin e projekt deklaratës për forcimin e bashkëpunimit me Republikën e Greqisë dhe heqjen e ligjit të luftës. Konferenca e kryetarëve vendosi që projekt deklarata të kaloj për në seancën e sotme plenare dhe pas prezantimit të projekt deklaratës fjallën e kanë kryetarët e grupeve parlamentarë. Filloj me prezantimin e projekt deklaratës. Edhe njerë, zoti Bardi, ju referova, jo, nuk e shkela regulorën, e thash, neni 98, unë nuk jap datë sa kohë që nuk kemi, e kam këtë të drejtë, po, e kam këtë të drejtë dhe ftova seancën të votoj. Vazhdojmë, zoti Idrizi, ka... Mocioni ka dhe 30 dit, a fatë këshu që pa tjetër, ka 30, për të mbajtur ka dhe 30 dit je për regulore, a fatë këshu që shpresojmë që të nga vi raporti zyrtar. Dëgjojmë zotin shpëtimi Drisi. Jo, kemi edhe interpellantë me ministrën e bujqësisë, këshu që do së qarohë. Zotin Bardhi, faleminderit të nderuar kolegë për mundësin që mbi që ta shpjegojnë këtë deklaratë në emër dhe të propozuesve. Sigurisht që projekt deklarata më vonë do ta shpjegoj pse nuk është rezolut, është dëshmia e politikës sonë paqësore, por të vendosur për të gjetur një zgjidhje pas 84 vitesh në lidhje me një absurd juridik të mbështetur mbi një absurd historik, siç është ligji i luftës që Greqia mban me Shqipërinë. Por njëkohësisht ajo konfirmon dhe qëndrimin e këtij parlamenti për forcimin e marrëdhënieve dhe të bashkëpunimit me Greqinë. Prandaj që në kryet herës, kjo deklarat i vlerëson këto marrëdhënie, pra Kuvendi i Shqipërisë vlerëson rëndësinë dhe nivelin shumë të mirë të marrëdhënieve dypaqe strategjike me Greqinë, si dhe vullnetin e dyanshëm për t'i përmirësuar dhe thelluar ato. Sigurisht ne mbajmë parasysh se të dy vendet tona janë anëtarë të NATO-s dhe në këtë kuadër bashkëpunojmë pa rezerva për garantimin dhe sigurinë tonë përbashkët. Por sigurisht mbajmë shënim, kemi mbajtur shënim edhe kontributet e përbashkëta të dy vendeve tona për paqen, sigurinë dhe drejtat e njerëzit në radhë parë në OSBE, në Këshillin e Evropës e tjerë.
Sigurisht që kemi vlerësuar dhe kontributin e Greqisë në ecjen përpara të proceseve integruese. Sigurisht që kemi mbajtur parasysh edhe faktin që midis Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Greqisë është nënshkruar dhe traktati i miqësisë, bashkëpunimit, fqinjësisë së mirë dhe sigurisë. Por ne vërejmë se ndryshe nga fryma e traktatit miqësisë, bashkëpunimit, fqinjësisë së mirë dhe sigurisë, si dhe nga vullneti politik i dyanshëm i shprehur në mënyrë të përsëritur, ligji i luftës numër 26-36 i vitit 1940 mbetet ende në fuqi dhe vijon të prodhojë disa nga efektet negative që lindin kur shtetet janë në gjendje lufte. E kjo, me gjithë vullnetin politik shprehur publikisht në mënyrë të përsëritur nga përfaqësues lart Greqisë për ta shfuqizuar atë dhe për të adresuar gjithë pasojat ligjore të tij. Sigurisht që ne e dim të tërë që me 28 tetor të vitit 1940, mbretëria e Greqisë shpalli ligjin e luftës me dekretin numër 26-36 të vitit 1940, të pasuar nga një sër ligjesh të tjera, pjesë e sistemit juridik grek. Pak më vonë, me 10 nëntor të vitit 1940, kemi dekretin për përcaktimin si shtetë armike, si pas ligjit 26-36 të Italisë dhe Shqipërisë, ku shkruhet: shtetet e përcaktuara si armike, në kuptimin e ligjit 36-26 të vitit 1940, janë Italia, së bashku me tokat perandorake dhe koronitë e saj, duke përfshirë dhe Shqipërinë. E bëra këtë sqarim sepse me 28 tetor të vitit 1940, Shqipëria nuk ka qenë shtetë sovran që sulmon të fqinjën e ti, e si pasoj, Greqia ta shpalte shtetë armik dhe të vendoste gjëndjen e luftes me vendin tonë. Shqipëria ishte një vënd i pushtuar, pa sovranitet, pa sovranitet ndërkomtar, pa liri veprimi, e në fakt, në aktet të tjera, këtë gjë e ka pranuar dhe Greqia vetë. Por ndërko, të gjithë dispozitat e këtyre ligjeve që sa po përmënda, vihen në zbatim për shtetet e mërësipërme që nga 28 tetori i vitit 1940. Po që ka ndodhë ndërko? Por ndërsa me Italin, çështja u zgjidh përfundimisht në vitin 1947 me traktatin e paqes në Paris, konform rregullave të së drejtës ndërkombëtare, që përfshin heqjen e gjendjes luftës dhe mbulon dhe procedurën e heqjes së sekuestrove dhe fatit juridik të pronave të sekuestruara. Bazuar këtu edhe me një vendim të kryetarit qeverisë, ministrit të jashtëm të ekonomisë dhe drejtësisë, pra për çështjet e pronave, sipas një ndryshimi që u bë këtij ligji në vitin 1949. Por po kaq interesante është edhe rasti me Gjermaninë, kur në mënyrë të njëanshme u hoq me ligj gjendja e luftës nëpërmjet ligjit 2023 në 1952. Ligji rreth skadencës së gjendjes së luftës me Gjermaninë. Dhe po në këtë ligj parashikohet se cila procedurë do të ndiqet për pronat e sekuestruara. Po me Shqipërinë dhe me pjesën e mbetur po të njëjtit ligj. Edhe herë po ja u theksoj të nderuar deputet, është i njëjti ligj ku përcaktohen si shtete armik Italia, koronitë e saj, tokat perandorake dhe Shqipëria. Pra, në qoftë për pjesën më të madhe të ligjit, në vitin 1947 u bë një traktat paqeje midis Italisë dhe Greqisë, ajo që ka mbetur pezull është pjesa vetëm e Shqipërisë. E imagjinoni, kemi ngelë vetëm ne, ke kjo disë, pjesa tjetër e sheqë. Dhe me Shqipërinë nuk ka asë një akt nga ato të mësipër që Greqia kishte mbajtur me Italinë dhe me Gjermaninë. Ligjin fjalë pa dyshim që është një absurd, edhe përsa thash mësipër. Pra, Greqia mban me ne ligjë lufte, gjëndje lufte dhe sekuesto për pronat dhe ndërkohë nga krau tjetër kemi traktat misie. Pavarësisht nga idiotët e dobishëm të Tiranës
apo të Athinës, që për vite e vite në thonin se në vitin 1971 ne kemi vendosur marrëdhënie diplomatike dhe është vërtet, që në vitin 1996 ne kemi një traktat misie dhe besoj që kjo ka ndodhë për një kohë shumë gjarë, e ndërsa ne hallakateshim me hamendësimet tona pa kuptim, e vinim vërdall për vite me radhë me këtë historinë e dy të vërtetave të mëdha, na duhet na ndihmonte Greqia, të nderuar deputet. Sepse në vitin 1999, ndryshe nga idiotët e dobishëm të Athinës në Tiranë, Ministria e Jashtme Greke pohonte me shkresën zyrtare për Ministrinë e Jashtme të Republikës së Shqipërisë me datë 28/6/1999, se ligji 2636 i vitit 1940 është në fuqi. Ndërkohë, ndryshe nga idiotët e dobishëm të Tiranës dhe të Athinës, na u desh pikërisht që ta dëgjonim këtë gjë nga ministri i jashtëm i Greqisë, e po citoj disa prej tyre. Me 2 janar të vitit 2018, ministri i jashtëm i Greqisë Kotsias shprehe: ligji i luftës është një budallok historik, i cili duhet të mbaroj. Madhja i vazhdonte: ne nuk duhet të ketë midis nesh asë një dyshim formal se dy vëndet mund të jenë në gjëndje lufte. Dhe kjo është çështja kryesore që ne kemi për të zgjedhur pozitivisht. Po me 28 të vitit 2020, ministri i jashtëm Dendias gjatë vizitës në Tiranë deklaron: sa i përket ligjit luftës, kjo është një anakronizëm dhe jam i sigurt se edhe këtë ta zgjidhim së bashku. Madje vazhdonte që është një gëzim i madh për mua që kam mundësinë ta them këtë gjë këtu në Tiranë me urdhër të kryeministrit Mitsotakis. Po në vazhdim të vizitës së zotit Dendias me 22 tetor të 2022-shit, mbas 2 vjetësh, ministri i jashtëm deklaroi se ka nisur procedurat për abrogimin e ligjit i cili daton që nga viti 1940. Madje si pas ministrit të jashtëm grek, dy vëndet duhet bashkunojnë ndërmjet tyre që pikat historike për abrogimin e ti të mbyllën sa më shpejt që tjetë mundur. Të nderuar deputet, siç e përmendën edhe ministrit të jashtëm të Greqisë, ligji i luftës, gjendja e luftës, sekuestroja mbi pronat e shqiptarëve është në fuqi. Pra ky ligj ushtron implikime të rëndësishme në kufizimin e të drejtave themelore të shtetit shqiptar. Planin e rivendikimeve territoriale dhe kanë parasysh tu atë pjesë të segment të politikës, por edhe të Greqisë për irredentizëm dhe evokimin e Vorio Epirit. Ma dikin parë që na dalin edhe në për studio televizive me këtë flamur. Dhe sigurisht që kufuzimet e të drejtave themelore të individve dhe të trashëgimtarve të tyre në këtë rast janë të qarta. Po pse duhej kjo deklaratë parlamentare? Sigurisht që jemi të vonuar, të nderuar deputet, sepse jemi mas 84 vitesh. E një ndër absurdet e këtij ligji është se në fakt lufta vazhdoi vetëm për 2 javë në territorin grek. Vetëm aq. Pastaj u futën në territorin shqiptar. Dhe vazhdon prej 83 vitesh, 11 muajsh e 2 javësh me Shqipërinë. Deklarata është një instrument i qëndrimeve politike nga ana e parlamentit, duke u shprehur për një çështje me interes kombëtar, siç është edhe ligji i luftës që Greqia mban me ne. Mbajt janë këmë me këti ligji, edhe pas 84 vitesh, është një fyrje për dignitetin, integritetin, sovranitetin tonë kombëtar, dhe nuk ka vënd në marrëdhëniet midis dy vëndeve tona. I takon këti parlamenti, si mbajtës i sovranit, që tregoj se Shqipëria është një vënd pa që dashës dhe i pamvarë. Ne kemi autoritetin dhe përgjegjësinë për ta ngritur këtë çështje në nivelin më të lartë institucional
por edhe ndërkombëtar. Kjo deklaratë kërkon zyrtarisht nga Parlamenti i Greqisë heqjen e ligjit luftës, gjendjes së luftës dhe të gjithë pasojave juridike pronësore. Heqja e ligjit të luftës me Greqinë, që Greqia mban me ne, do të na lejonte që të ndërtojmë mbarëdhënie të ndërtuara mbi respektin e ndërsjellë dhe klim më të mirë bashkëpunimi dhe zhvillimi në emër në të mirë të dy vendeve. Ky ligj absurd, budallëk, historik, anakronizëm, skizofreni, e kanë quajtur me drejt ministrat e jashtëm të Greqisë, po në fakt ngjan motamo me ata minat e fshehura dhe të ndryshkura të luftës së dytë botërore, që nga pakujdesia, rastësia mund të shpërthehen në çdo rast. Prandaj të nderuar deputet, duhet të aktivizuar ky ligj lufte mbas 84 vjetësh, ashtu siç ne të aktivizojmë minat e luftës së dytë botërore. Por çfarë synojmë ne tjetër me këtë gjë? Kemi 84 vjet që ne heshtim, themi që kemi kështu apo kemi ashtu, dhe Greqia hesht apo na premton her pas here. Ne synojmë që në planin e marrëdhënieve dypalëshe, ne duhet ta sjellim dialogun me vendin fqinj në një terren konkret. Dhe jo të kujtohemi për ligjin e luftës sa herë që ne kemi kriza ciklike me Greqinë. Pra, duhet ta nxjerrim këtë çështje themelore, ta institucionalizojmë atë nëpërmjet sovranit dhe ta ndajmë nga çështjet të sforcuara me natyrë propagandistike të ditëve tona. Së dyti, përfshirja e parlamentit nëpërmjet diplomacisë parlamentare është nxitje në forcimin e marrëdhënieve midis dy vendeve tona, për t'i dhënë sa më shpejt fund një situatë e absurde që vazhdon mbi 84 vjetësh me abrogimin e ligjit numër 26-36 të vitit 1940, si dhe të gjithë pasojat juridike që burojnë nga ky ligj. Dhe kërkesat që ne kemi paraqitur kanë bazament juridik dhe jo territorial. Janë të avancuara me rrugë demokratike dhe ata janë tërësisht legjitime. Sigurisht që e kam dëgjuar shqetësimin apo ka nevojë të sqarohet që pse deklaratë dhe jo rezolutë. Së pari duhet t'ju them që ne kemi shumë muaj që punojmë për këtë deklaratë dhe jemi asistuar nga specialistë dhe nga diplomatë par excellence apo ish diplomatë. Dhe diferenca midis të dyjave për ata që kuptojnë nga diplomacia është e madhe. Sepse rezoluta vërtet është qëndrimi i Parlamentit të Shqipërisë, po ajo i adresohet në radhë parë dhe vetëm institucioneve të brendshme. Kurse deklarata është një akt politik i këtij parlamenti që ngarkon edhe institucionet e brendshme, por i drejtohet edhe parlamentet e institucioneve tuaja. Ju kujtoj që me deklaratë është shpallë edhe pamarësia e Kosovës, edhe pamarësia e Shqipërisë. Deklaratë është edhe Karta themelore e drejtave të njeriut, pra deklarata e drejtave të njeriut. Dhe po me deklaratë në vitin 1987 na është thënë që qeveria greke ka marrë një deklaratë që hoqi gjendjen e luftës me Shqipërinë, por që rezultoi që nuk ishte botuar në fletoren zyrtare të Greqisë, pra nuk ka fuqi ligjore. E thënë kështu, ajo është edhe një ftesë për bashkëpunim dhe në qoftë se do ta lexoni deklaratën, aty i kërkohet qeverisë shqiptare që të bëjë çdo përpjekje me qeverinë greke. Është shkruar në Zeza Mbitbardh. Po e Zeza Mbitbardh është shkruar që ne ftojmë parlamentin e Greqisë që të mbështesë qeverinë greke në çdo nism. Por sigurisht që përmbajtja e kësaj deklarate është më shumë se kaq.
që në kryet herës ju e keni për forcimin e marrëdhënies me dy vendeve tona. E në fakt, kemi qenë shumë kujdesshëm edhe për shqetësimin. Pra, ne i themi qeverisë shqiptare që të bëni çdo përpjekje. Ne i kërkojmë parlamentit Greqisë që të mbështesë qeverinë greke në të gjithë nismat apo çka do sjellë ajo në parlament për këtë. Dhe nuk i kemi kërkuar dialog për këtë çështje. Më falni, nuk i kemi kërkuar që për çështje që ka përmbajtje dypalshe të negocion. Më falni, të deklarojmë. Sepse ka një diferencë për çështje që kanë përmbajtje dypalshe, padyshim që ne duhet të dialogojmë. Për çështjet për cilët ne i kërkojmë, sigurisht që ne nuk mund të dialogojmë me ta, pra ne nuk mund të diskutojmë këtë çështje, po sigurisht që ne duhet t'ia kërkojmë Greqisë këtë gjë, sepse ndryshe ne ulemi me shtetin grek për çdo gjë, kurse për ligjin e luftës i themi ti e di vëlla, bëj çfarë dush. Deklarata është gjëja e duhur që duhet bërë, që duhet bërë kohë më parë. Që qeveria shqiptare në gjithë këto vite ta bënte pjesë të qëndrueshme të dialogut politik dhe që të kishim dhe hapa konkret. Pra, duhet bëjmë një dallim ndërmjet çështjeve që kanë përmbajtje dypalshe dhe që duhet diskutohen midis qeverive dhe çështje të dialogut politik, siç është ky rast. Por ju e dini që na thonë që ka i traktat miqësie dhe që nga vitin 1996 nuk e di që të ketë vepruar ndonjëherë për Shqipërinë. E megjithatë, duke dalë nga çështja e ligjit luftës, ne padyshim që kërkojmë që të kemi marrëdhënie të mira dhe miqësore me Greqinë. E aty ka një instrument që ne duam që ta përdorim. Pra, për shumë çështje të tjera të mbartura me Greqinë, padyshim që dialogu ndër parlamentar do na ndihmonte, për shembull. Të nderuar kolegë deputet, ne akoma s'kemi me Greqinë për shembull një marrëveshje për kufita. Akoma ne me Greqinë për shembull nuk kemi një marrëveshje edhe për piramidat. Apo që të dialogojmë, pse jo, për çështje edhe në këtë ndërmjet dy parlamenteve, për çështjen e shqiptarëve të Çamrisë. Dhe sigurisht që ne e ftojmë që ta përdorim këtë instrument. Pra, Parlamenti i Shqipërisë me Greqinë është e qartë, prandaj thash që ja u citova se çfarë shkruajt. Nuk mund të ndërveprojmë me Parlamentin e Greqisë për ligjin e luftës. Prandaj po e theksoj prapë. Ftojmë Parlamentin e Greqisë që të mbështetë nismat e qeverisë greke. I kërkojmë qeverisë shqiptare që të bëjë çdo përpjekje me qeverinë greke. Por ne e kemi caktuar dhe një rol Parlamentit Shqipërisë kur i themi qeverisë shqiptare që të mbajë të informuar, pra të raportojë në Parlamentin e Shqipërisë për ecurinë e këtij problemi. Por të nderuar kolegë deputet, ne kemi kërkuar qeverisë shqiptare, Ministrisë Përkatëse, që jo të raportojë në Parlamentin e Shqipërisë dhe ta informojë atë, por të informojë edhe partnerët tanë në NATO dhe në Bashkimin Evropian, pra ta institucionalizojmë dhe më gjërë së sa kaq këtë problem. Dhe sigurisht që kjo është ajo pjesa që kanë gjithë shqetësim, me gjithë se po e përsëris që nuk është rezolut, s'ka qenë asnjë rezolut, që në kryetherës ka qenë deklarat për këtu arsye. Më në fund, kjo deklarat konfirmon edhe nevojën për zgjidhjen e këtij problemi në frymën e miqësisë dhe të mirë kuptimit midis dy vendeve. Të nderuar kolegë deputet, akti i sotëm i këtij parlamenti është një akt digniteti, por dhe miqësie gjithashtu, që ne me Greqinë të zgjidhim çështjet institucionalisht dhe si të barabartë. Po perifrazoj në një thënie të mençur të Einsteinit. Zoti nuk e vendosi paqen midis tij dhe njerëzve, por si një veti midis njerëzve. E pra, ne kërkojmë paqen dhe të kemi
marrëdhënie të fqinjësisë mirë. Të nderuar kolegë deputet, me këtë akt sotëm që ne ju ftojmë që të bëjmë pjesë, dhe këtu unë dua të jemi mirënjohës dhe të falenderoj të gjithë kolegët dhe të gjithë grupet parlamentare për mbështetje, me këtë akt sotëm dhe të munguar prej 84 vitesh, ne kemi rastin gjithë bashkë që të regojmë që kur bëhet fjalë për dignitetin, integritetin, sovranitetin, ne këtu në këtë salë, përfaqësuesit e shqiptarëve, nga të gjitha krahët, dim t'i ulim armët, dim t'i ulim penat, dim t'i ulim flamujt e partive, dhe të bëhemi një, parlamenti i Shqipërisë. Prandaj, votimi i kësaj deklarate, na jep të gjithëve të nderuar kolegë deputet këtë nderë. Ju faleminderit. Faleminderit. Po, zoti Xhaferaj. Jo. E nderuar zonja drejtuese e seancës, apo kryetare, të nderuar ministra, kolegë deputet. Të them të drejtën, nuk e kuptova fare zotin Idrizi, që u mor me deklarata për rezolut, kur problemi është shumë më serioz dhe ka të bëjë tërësisht me dinjitetin dhe integritetin e Republikës Shqipërisë. Nuk jam fare, po fare dakord me formulimin, që duhet të ngrëm grupet përbashkëta pune midis dy kuvendeve për diskutuar këtë çështje. Kuvendi Shqipërisë nuk mund të bjerë dakord me idenë e gabuar, sikur heqja e ligjit luftës është çështje dypalëshe dhe duhet të jetë produkt i bashkëpunimit dypalësh. Kjo që po bëjmë është një lajthitje, sa diplomatike, aq edhe juridike, që të bësh çështje dypalëshe, një ligj grek, i ndërmarr katërcifërisht nga qeveria greke. Ligji i luftës ishte një akt armiqësor, juridik, politik dhe shtetëror i Greqisë ndaj Shqipërisë, kur Shqipëria ishte e pushtuar nga Italia fashiste. Dhe është Greqia që duhet të abrogojë këtë ligj. Për më tepër, për ata që nuk janë sqaruar akoma, le të ndjekim precedentin ligjor të ndjekur nga Athina zyrtare për heqjen e ligjit luftës me Italinë, i cili u hoq në mënyrë të njëanshme nga Greqia në vitin 1949 dhe parlamenti italian nuk ngriti grupune me Greqinë për diskutuar këtë çështje. Ju faleminderit. Po, zoti Idrizi. Ku havet kjo? Apo shkoj atje? Keni hapur e keni mikrofonin. Zoti Idrizi e keni hapur mikrofonin. Më duhet që ta përsëris dhe ta ripërsëris prapë. Ose nuk e në keni lexuar, ose nuk e di çfarë them, po keni nevojë përsërim dhe po e seri prapë. Ne nuk po ta lexoni deklaratën thotë. Fton parlamentin e Greqisë, më falë, parlamentin e Republikës Greqisë, të mbështesë për pjeket e qeverisë së tyre, për jetësimin e vullnetit politik të shprehur në mënyrë të përsëritur nga ministrat e jashtëm të Greqisë për abrogimin e ligjit të luftës të datës 26-36-40. Dhe në frym pozitive, parlamenti Greqisë të marrë në konsiderat dhe të miratoj çdo instrument ligjor, parlamenti Greqisë, çdo instrument ligjor që do sjellë qeveria greke, dhe që do t'i shërbente korrigjimit të kësaj situate dhe që nuk përputhet me realitetin e marrëdhënieve dypaqe. Pra, në përsa i përket ligjit luftës, nuk bëhet fjalë për grup të përbashkët. Dhe besoj që, po e përsëris prapë, ftojmë parlamentin e Greqisë të mbështetë përpjekjet e qeverisë tyre. Po ndërkohë ne me Greqinë dhe kjo rezolut, siç e shihni, është për marrëdhëniet e mira edhe për ligjin e luftës, pra është për një gamë më të gjërë,
sigurisht që për gjithë çështet e tjera, siç është çështja e shqiptarëve të Çamërisë, apo çështja e kufive, që ne nuk i kemi akoma në Greqinë, apo çështja e piramidave, apo çështja e pensioneve, dhe për shumë çështje të tjera, padyshim që parlamenti i Shqipërisë tregon vullnetin e mirë. Pra, mos i ngatarroni të dy gjërat se nuk janë të ngatarrueshme. E thash dhe herë tjetër, dialogu politik nuk ngatrohet me çështje që kanë të bëjnë me probleme dypalçe. Ne vërtet nuk kemi çfarë të dialogojmë me Greqinë dhe kjo është përmbajtja. Për sa i përket ligjit të luftës, por padyshim që ne nuk mund ta lejmë këtë çështje prej 84 vjetësh, pa shprehur vullnetin si sovran, që t'i kërkojmë parlamentit Greqisë të investohet që të aheqë ligjin e luftës me Shqipërinë. Ky është ajo që unë e thash edhe që besoj që është e mjaftueshme për atë që do të kuptoj. Ndërkohë, dhe qeverisë shqiptare, ne i kërkojmë jo të hyjë në bashkëpunim për ligjin e luftës me Greqinë, por është shkruar Zeza me bardh, i kërkon Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë të bëjë çdo përpjekje, pra ta ketë në krye agjendën e vetë sa herë që tulet, jo vinë këtu, ulemi për çdo gjë tjetër, por ligjin e luftës nuk e përmendim. E me që kjo çështje ka të bëjë prej 84 vjetësh me dinjitetin, sovranitetin, i takon këtij parlamenti që nëpërmjet një akti politik ta potencojë këtë çështje dhe mos ta lejë në dëshirën e ca njerëzve apo të krizave me Greqinë, që herë e përmendim, herë së përmendim, por ky parlament si mbajtës i sovranit dhe i dinjitetit shqiptarëve, dhe ky është rasti patjetër me një akt politik, duhet ta institucionalizojë këtë çështje midis dy vendeve tona dhe t'i kërkoj Greqisë që mos ta mbaj më këtë skizofreni budallik, siç e kanë quajtur ministrët e jashtëm Greqisë. Ndryshe, këto 84 vjet sa mosha e babait tim mund të bëhen akoma më shumë. Ju faleminderit. Faleminderit. Vazdojmë. Fjalën e ka zoti Dashamir Sheju, grupi parlamentar Alianca për Ndryshim. Përgatitet zonja Mesila Doda. Të nderuar koleg, e nderuar zonja kryetare. Tani siç thanë dhe kolegët tu, ky ligj në një farë mënyrë e ka largu koha nga përveç se arshivave praktikisht nuk ekziston dhe do të ishte një budallëk nga ana e Greqisë vazhdoi ta mbaj. Mbas 84 vjetëve, kjo punë ju e dini që marrëdhëniet i kemi në çdo fushë me mijëra emigrant. Dhe unë gjykoj që përveç logjikës formale, juridike, për disa çështje, në radhë parë për çështjen e pronave të Çamërisë, dhe përveç se një presioni vazhdueshëm në kuptimin më jep këtë të lëshoja te, heqim atje, nuk ka asnjë vlerë tjetër. Prandaj është shumë mirë që ky parlament e bën këtë dokument, është më e mira gjithave është që janë gjithë palët dakord për këtë punë. Sepse po në këtë parlament, që da keni qartë ju, kush ka këtë eksperiencën time, 20 vjetë për para kemi bërë një rezolut, paka shumë si kjo. Kjo është një deklarat, rezolut, në aspektin politik nuk është se ka një diferencë madhe, në aspektin juridik e diplomatik mundet që po. E kemi bërë këtu dhe fatkeqësisht kam qeftë ja përmënd atyre të patriotve para 20 vjetë dhe 4 vetë kemi votu, 5 vetë, mos gabofshë. Të tjerët, nuk u paraqitëm se as nga dy palët, shefat e mbyllej. Pse? Sepse gjithnjë ka qenë ky problem, ky lloj penduli që rrin atje i Greqisë, që në një farë mënyrë duke qenë dhe afër i përgjon. A janë me ne këto apo s'janë me ne? Çfarë qëndrimi kanë marrë për këtë punë? Prandaj po jo kujtoj që edhe në këtë parlament 20 vjet përpara ka pas sa burra që s'kan pyet fort kush kon karriera për të dalë për Zot. Kësajt ideje që nuk është thjesht për e Çambe, është për e Shqipërisë, edhe ato nuk është si shpallën luft, Çamërisër, i shpallën Shqipërisë, dhe mbajnë atë ligjë atje. Unë them që jo vetëm që ka arkot, që të hiki dhe është bërë shumë mirë që po e rikujtojmë këtë punë. Mirë po, nuk do keq interpretu sigur kjo punë, kjo lloj akordi këtu është si përfaqësor dhe ka lidhje me problemet që janë aty me Himarën,
edhe Zoti Rama i bën një koncesion patriotizmës shqiptare në këtë mes se na duhet të rreshtohemi pak nga krau tjetër. Unë gjykoj që s'duhet jetë kjo, në qofë se është kjo filozofia, s'ka vlerë fare se kjo, rëzohet mas 4 gushtit. Sigurisht që kemi pas me Greqin gjithë zigzaget tona, kemi pas që nga fshesat e vitit 92-91, kemi pas qështet e kufirit, toksor dhe detar, kam betur qështet e detit, kemi pasur ligjin e luftës, kemi pasur qështet e pronave qame, se edhe këtë duhet të caktojmë vazhdimisht edhe të apërmandim. Komuniteti qamë që Shqipëri nuk kërkon asë ndryshim kufis, asë kurgja. Kërkon si gjithë pronarët e vjedrë, si së kërkojnë ato në Shqipërit, marin ate që është malë i vetë. Se bashma ate, marin edhe një piesë të drejtësisë edhe dignitetit munguar në shumë vite. Që gjithë këto janë të gjithë temat të diskutushme dhe të negociushme, pas një loj paragjykimi dhe unë them që sa bot ka përcejt kjo kriza i marës që për marrit shqiptare për diku-diku dhe greke, u kriju një fortunë një gotë ujti. Që që unë gjykoj që ky parlament ka deturimin të aprovoj këtë deklaratë. Ne duhet shtymë vazhdimisht për marrëdhënie, kemi akoma sot e kësaj dite 500.000 shqiptarë që janë Greqi, që janë pothuaj se të integrum në i farë mënyre, edhe që janë garancia që problematikët shqiptarë greke do vinë duke marrë zgjidhje, sepse ato janë bërë dhe faktor ekonomik dhe faktor elektoral fund-fundit Greqi. Edhe kjo është një vlerë, të thashë ky komunitet. Kështu që ne duhet shtymë vazhdimisht për t'i përmirësu këto marrëdhënie. Por jo dilejmë tim qefim dhe të mos i identifikojmë. Do të jetë, se këto marrëdhënie kanë qenë edhe, këto probleme kanë qenë edhe 30 vjetë për para, këto janë po sot fatkesisht. Por, sigurisht, edhe mund përqena jo fryma e deklaratës, sepse është mbajtë brënda në kufit e politikës. Ne nuk në duhet këtu asë nacionalizmi, këpëtot i ekstrem, ato që bëjnë patriotin këtë boshë, as patetizmi politik për ta kujtu të kalumen duke u, si të thuj, duke u, ne i fa duke qare, duke ashu, se nuk kanë vlerën politikën reale. Ne na duhet bëjmë një real politik me Greqin, i kemi fshi, kemi 2000 vjetë që kemi fshi, do kemi edhe 1000 vjetë të tjera, këto janë, na pëlqejnë, s'na pëlqejnë, unë them që janë marrëdhënie që gjysmat e atyre janë kapërcyer, mund vazhdojnë kapërcehen edhe të tjerat. Por ta thash, duhet ta diskutojmë me qetësi. Dhe kush është i vetmi, si thosh, linjë e kuqe që i jep drejtim edhe këtyre zigzageve të vogla bilaterale? Është bindja e thellë e shqiptarëve që ne duam të shkojmë në Bruksel, dhe bindja e thellë e shqiptarëve që rrugën për në Bruksel ne e bëjmë vetëm, jo vetëm, po e bëjmë vetë, nuk është e kondicionume, as nga prezenca e Greqisë, as shqinjëve ta, sigurisht diku mund vetë në i pengesë. Por në qofë se ne nuk jemi të bindur vetë si shqiptarë, që Brukseli është zgjidhja jonë, është stacioni final i tranzicionit politike demokratikë të Shqipërisë, atëre këtu e keme fajnë vetë. Shna e kanë asë ato, atje në thinë, asë diku tjetër. Ta thash, ne duhet bindim veten, duhet ta ushqejmë gjithë politikën me rrugën drejt Brukselit, a është vendi më perfekt. Kuptoni, a është vendi që s'ka korrupsion, ku ndrisin çdo gjë? Jo. Është një strukturë shumë këmbëshe, që i ka të gjithë hallat e problemet e veta, por është e vetmi alternativë politike për Shqipërinë. Ndyshe pastaj do të marrim edhe një herë rrugët ande nga kemi ardhur politikisht e historikisht në për lindjen e largët apo lindjen më të afërt këtu. Prandaj po ta themi, duhet kemi korajën të sheshojmë problemet atje me Greqinë, dhe unë jam i bindur që rruga që kemi bërë deri më sot është sigurisht një garanci për të eliminuar dhe këto pak pengesa që janë krijuar në mënyrë artificiale. Ta thash, në Shqipëri ka një fjalë të vjetër, do më shku mirë me komshiun, ngre pak gardin. Dhe ne mjafton t'i vejmë rregulla vetës dhe atyre, e t'jenë sigur që s'do kemi probleme. Ju falenderoj.
Faleminderit, fjalën e ka zonja Mesila Doda. Ju faleminderit zonja kryetare, të nderuara zonja deputete, të nderuar zotrin deputet. Por gjatë këtyre viteve si deputete e Parlamentit Shqipërisë, kam patur rastin të shoh ditë bardha dhe ditë vështira, përplasjet e egra dhe marrëveshje të buta, po kurse sot nuk kam patur rastin dhe nuk jam ndier më mirë kur me një akt unik në llojin e tij ku vendi Shqipërisë bashkohet rreth një ideje, rreth një nisme e cila megjithse vjen nga një parti tjetër dhe megjithse nuk ka bërë asnjë negociatë të ndeshme, aprovon një qëndrim propaqes dhe progresit të kohës që ne i takojmë. Sot ne jemi këtu për të diskutuar dhe për të miratuar një deklaratë rëndësishme të Parlamentit Shqipërisë, që kërkon nga Parlamenti grek heqjen e ligjit të luftës me Shqipërinë. Nisma e sjell sot nga deputetët e PD-s ka një qëllim kryesor: mbylljen e një historie të shekullit të kaluar dhe fillimin e një historie të re. Të sjellim marrëdhëniet mes dy shteteve tona, Greqisë dhe Shqipërisë, në mijëvjeçarin e ri. Me të drejtë, gjithkush mund të pyes përse kjo nisëm vjen nga ju, nga deputetët e PD-s, të cilët mbajnë mbi vete një histori të gjatë, familjare dhe breza shtëtër, me shpërngulje, vrasje, tortura, mohime drejtave të njerëzit, mohimi drejtës pronës, mohimi drejtës shtetësisë, mohimi antifashizmit, mohimi drejtave themelore të njerëzit. Ka një përgjigje për të gjithë dashakeqët dhe dashamirët që mund ta shtrojnë këtë pyetje. Sepse pikërisht ne e dim se çfarë është padrejtësia dhe abuzimi i politikave shoviniste dhe irredentiste. Dhe pikërisht ne duhet të gjejmë çdo mekanizëm politik që të zgjidhim këtë histeri ballkanike që sheh luftë aty ku ka paqe, që kërcënon me ligje të vjetra të mbetura qysh nga mbretëritë jo shtetin ton, por kohën ton. Kohën të cilën ne jetojmë dhe ku ka miqësi, paqe dhe siguri. Kohën në të cilën ne jemi dy shtete anëtarë të NATO-s, jemi anëtarë të SBE-s, Këshillit të Evropës, anëtarë të Kombeve të Bashkuara, dhe ku raporti jon asesi nuk mund të jetë ai i padronit dhe të nënshtruarit, por i dy vendeve partner në paqe, siguri dhe ekonomi. Ky ligj është një relike e një të kaluar e terrët dhe nuk ka e nuk mund të ketë vend në marrëdhëniet tona të sotme. Ligji i luftës është sigurisht një kujtim i dhimbshëm i një kohe kur marrëdhëniet tona me Greqinë ishin të bazuara në konflikt dhe dhunë. Për shqiptarët e Çamërisë ky ligj simbolizon jo vetëm periudhë lufte, por edhe një periudhë të dhunshme dhe të padrejtë që la pas vetes trauma dhe humbje të mëdha. Duke kërkuar heqjen e këtij ligji, ne kërkojmë drejtësi dhe njohje të skaluarës tonë, dhe nuk ka një komunitet tjetër më shumë se shqiptarët e Çamërisë që të kërkojnë zgjidhjen e këtij konflikti dhe ato të drejtave të tyre të shkelura dhe të hapi rrugën për bisedime dhe trajtimin diplomatik mes dy shteteve tona. Po përse ne kemi mbështetur këtë deklaratë dhe përse qëndrimi i grupit ton është në mbështetjet saj? Më së pari, siç e thash pak më sipër, është akti që sjell marrëdhëniet juridike në nivelin e marrëdhënieve reale. Askush nuk mund të justifikohet me faktin që është një atavizëm i skalurës, por ka mbetur aty dhe nuk mund ta lëvizim dhe s'kemi arsye sepse ta bëjmë këtë, pasi e keqja nuk mund të ri kur aty. Ajo krijon pasoja politike, juridike dhe njerëzore. Së dyti, hap për herë të parë temën e dialogut politik ndër parlamentar mes nesh. Dëgjova dhe kolegët e mi që ishin shumë të shqetësuar nga ky fakt. Po në fakt askush më shumë se parlamenti, se deputetët, nuk ka dhe nuk mund të ketë më shumë legitimitet për fillimin e një dialogu politik për çështjet e tjera që kanë mbetur të pazgjedhura midis nesh. Diplomacia parlamentare sa herë është përdorur ka patur rezultate shumë të mira, pasi instalimi i dialogut në të gjitha forcat politike që marrin pjesë në parlament thyen heshtjen dhe sjell një momentum të ri politik shumë më pranë të së vërtetës. Nderuar koleg, do ju të them diçka që ka lidhje me eksperiencën time rreth vitit 2017 para zgjedhjeve. Në një bisedë që patëm me reporterin atëhershëm Flickenstein, dhe kur ne i shtruam, kur trajtuam çështjen e shqiptarëve të Çamërisë, e vetmja ide e Flickenstein atko ishte të ulemi bashkë me deputetët e parlamentit grek, të cilët bëjnë pjesë në grupin e deputetëve, dhe le të flasim me to.
nuk ka asnjë armë më të mirë se sa komunikimi. Dhe ne deputetët e kemi detyrë të shtrojmë dhe të flasim me cilin do për të përmirësuar marrëdhëniet që kanë mbetur pezull nga e kaluara, por edhe për të shtruar një të ardhme tjetër, për të mbyllur një faqe historike dhe për të hapur një faqe të re normaliteti midis nesh. Kjo deklaratë sot është e rëndësishme për faktin që e fut heqjen e ligjit të luftës mes nesh, jo thjesht si dëshirë apo mos dëshirë të një pale, por si detyrim për të ashtruar në çdo tryezë ku trajtohen marrëdhëniet dypalëshe dhe informon partnerët e organizmat ku ne bëjmë pjesë për këtë anomali dhe atavizëm historik i cili ende vazhdon të sjell pasoja. E më së fundi, por jo për nga rëndësia, kjo deklaratë kërkon heqjen e pasojave juridike që ky akt ka sjell dhe që shkojnë në mohimin e të drejtës së pronës të shtetasve shqiptar dhe komuniteteve fetare. Pronat e grabitura nuk janë asnjëherë një argument i mirë dhe i qëndrueshëm në epokën tonë të respektimit të drejtave themelore njerëzore. E më së paku, qysh me pas miratimit të kësaj deklarate, askush nga qeveritë shqiptare që janë sot apo që do vinë nuk mund të thonë që ja thanë për ligjin e luftës, por ato na thanë që do bëjmë disa gjëra në të ardhmen. Jo, kjo shtrohet si një detyrim për ta mbajtur në çdo tryezë të bisedimeve, por edhe më gjërë, edhe në institucione të tjera dhe në gjithë institucionet ndërkombëtare. Nderuar koleg, çdo shqiptar qëndron sot këtu me krenari dhe një dinjitet, duke kërkuar atë që është e drejtë dhe ndershme. Mbajtja e këtij ligji është një fyre për integritetin dhe dinjitetin ton kombëtar. Dhe ne si përfaqësues të popullit kemi detyrim të mbrojmë këto vlera dhe të kërkojmë heqjen e këtij ligji që na mban të lidhur me një të kaluar të errët. Më vjen, ky është momenti që të themi dhe atë thënien e Skënderbeut i cili thotë: "Më mirë të vdesim në këmbë sesa të jetojmë në gjunjë." Kjo thënie përmbledh shpirtin e kombit ton dhe na kujton rëndësinë e dinjitetit dhe sovranitetit ton. Sovraniteti i parlamentit në kupton fuqinë dhe autoritetin e tij për të vendosur në mënyrë të pavarur mbi çështjet që ndikojnë në jetën dhe mirëqenien e qytetarëve. Ne duhet të punojmë së bashku për të siguruar një të ardhme ku paqja dhe prosperiteti janë normë dhe jo përjashtim. E pikërisht ky është një moment historik për ne. Le të qëndrojmë së bashku dhe tregojmë se Shqipëria është një vend i fortë dhe i pavarur, i gatshëm për të ndërtuar marrëdhëniet qëndrueshme dhe paqësore me fqinjet e saj. Të kërkojmë drejtësi dhe respekt dhe të punojmë së bashku për një të ardhme më të mirë për gjithë shqiptarët, veçanërisht për ata që kanë përjetuar padrejtësitë e skaluarës. Ju falenderit. Falenderit, fjalën e ka zoti Agron Gjek Markaj. Të nderuar zonja kryetare, të nderuar deputet, në vitin 1938 poeti nobelist grek Seferis shkruan dhe një poezi për një vajzë korçare të quajtur Antigona. Ky trëndafil është i yti, mund ta marrësh tani a më vonë kur do që të të pëlqej. Shkëmbimin e këtyre trëndafilave të dashurisë dhe paqes me shqiptarëve dhe grekërve nuk duhet ta pengoj asgjë. Sy për sy mes nesh i bie që të bëhemi të verbër. Qysh kur Urani, Gea e pastyre Kroni, krijuan tokën, shqiptarët e grekët patën fatin të bashkëtojnë me njëri tjetrin, herë duku përqafuar, e rrallë duku gjuajtur me shkelma. Pasionet balkanike janë të furishme, shpesh përjashtuese, bijat e një historie ku mitet dhe realiteti nuk përputhen. Por e vërteta është që ne dhe greket kemi konsumuar shekuj të përbashkët në të njëjtin sundim fatkeq, në pushtimin otoman. Mes nesh nuk ka një bazament real, urrejtje e merie. Revolucioni grek, i mbështetur nga qytetërimi perëndimor, si nevojë gjeopolitike, por orizimi vetdijes për demokracinë athenjote, mendimet homerike, eskiliane, platonike, sokratike, aristoteliane,
u bë muz lirie për gjithë popujt e Ballkanit, e kujtesë identitare me pendën e shellit e Bajronit. Si dikur në kohën e formimit të identitetit bazik, kur Europa me pelerinat e kuqit e Spartës ndeshej me Azin, separin e Termopile dhe shekuj me vonë në revolucionin e 1821-shit, shqiptarët u gjenden bashkë me greket si udhëheqës të një lëvizje të madhe për liri. Tregon pandershmëri nëse generalet Arvanitas dhe heronjtë e këtij revolucioni nuk i bashkon në tokë fjalëshin greko-shqiptar. Ata e bën shtetin diku 85 vite para nesh. Me krenarinë e kësaj ngjarje, disa prej qarqeve greke, jo të gjitha, ndonjëherë tentuan që mitologjinë ta shndrojnë në histori, në agimin e nacionalizmit, në dëm të Shqipërisë, ende të dobët të sulmuar, vlen për të përmendur periudha 1912-1914, 1918-1919. Ani pse, ati themeluës i shtetit ton, Ismail Qemali, ishte martuar me një grua greke. Kohë errët, kohë masakrash, kohë shoviniste, kohë bandash, me të cilat qeveria greke nuk u identifikua zyrtarisht, duke e lënë të dampk disa terroristëve të njohur të Ballkanit. Ne shqiptarët shpeshherë përkëllelemi me oficet që morëm në Perëndorinë Otomane. Kjo ka qenë zotësi individuale, ndonë se ajo që armikja me malë e këti kombi, ajo na sulmoi në indin tonë, në gjuhë, në shkolla, në veçqeverisje, për gati 5 shekuj. Ajo na mbajti pengë deri në fund për pavarësinë, madje edhe pasaj me Beqir Grebenen e Haxhi Babën. Perëndoria na desh si turq, e kur si shqiptar. Shteti ynë doli i vogël, doli i dobët, me Kosovën dhe Çamërinë jashtë tij. Por falë Zotit, rilindasve, luftrave, interesave e miqve austro-hungarezi italian, si me vonë falë mbështetjes e presidentit Wilson, shqiptarët mbeten Zot të shtetit tyre. Në këtë kontekst, e jo rastisht, duhet i bëj homazh sot, një dalë Zot si patriot, një dinjitarit e lartë, Abedin Pash Dino, ndonë se minister i ashtëm i Perëndorisë Osmane, shqiptari Çamërisë, ishte ideatori kryesor i lidhjes shqiptarët Prizrenit, asaj qendrese që i ktheu shqiptarët në skenën e gjeopolitikës europiane që nga koha e Skënderbeut. E po kaq respekti takon me dietarit të madh Hoxha Hasan Tasinit, shqiptari tjetër të Çamërisë, i cili para se të bëhej rektori i parë i Universitetit të Stambollit, u bë rektori i Rilindjes Kombëtare. U ndala tek këto dy figura për të kthyer tek një plag, e cila mban ende si shpend grabiqar mbi qiellin ton ligjin e luftës mes Greqisë dhe Shqipërisë. Absurd, sepse që në Gjenezë, vetë greket e priten mbretin e shfronësuar Ahmet Zogu të klinte pas një atlet e pushtuar me një qeveri kuislinge, pa ushtri, pa diplomaci, që nuk kishte se si të shpallte luftë Greqisë, të kësa ishte vetë në luftë për egzistencë dhe mbijetesë. Ky ligj, le ta themi, është një abuzim historik e politik. Ai rrin në fuqi për të mbajtur me gurë varri për sipër, çështjen e çanëve dhe pronave të tyre në Greqi. Komunizmi Enver Hoxhës u hoqi në nënshtetësinë dhe nuk u mjaftua me kaq. I përbuzi, i përfoli, i përsekutoi elitat e tyre, duke u sjellë me ta si genocidist i vërtet. Nga vitet 1913-1924, shqiptarët e Çamërisë u shndruan në ndërgjegjen e vrarë të Europës. U dëbuan nga tokat e tyre, u shpërgullën me forcë drejt Turqisë, e cila çuditërisht i mori si turqë, duke i dhënë Greqisë greket e vetë. Me vonë në luftën e dytë botërore, i akuzoi pa të drejtë një kazus belli për të shërënjosur si bashkëpunëtor të nazizmit, një aberracion historik pa të dytë. Për krimet e zervës duhej një përligje.
Ato krime gjejnë paqe vetëm nga reflektimi mes kombeve. Mbretëria shqiptare, me personalitetet më në pa të diplomacisë e politikës, bëri sa mundi për ta sensibilizuar sallonerinë europiane nëpërmjet Mitat Frashërit, Rauf Ficos, Fan Nolit e Medi Frashërit. Madje Mitat Frashëri, ambasador atje, teksa kujton një bisedë me kryeministrin Venizelos, shkruan: "Në fjalët e ti, Zoti Venizelos, foli edhe për afrin midis dy racave, për kolaborimin historik, dhe me kujtoj se njëherë në qeveri kishte patur 5 ministra shqiptar: Repulis, Miaulis, Kunduriotis, Dangalis dhe zdike tjetër. Europa ka njohur tragedi e drama etnike në Alsas-Lorenë, në Sudete, në Tirol, në Oder-Nis, në Irlandë, por me vullnet i ka zgjellur ato në kontekstin e erës së re, në respektim të të drejtave europiane e standardeve demokratike, si dhe të drejtave juridike mbi pronën. Greqia vetëm një herë në vitin 1926 në qeverinë e Pangalosit me origjinë shqiptare e njohu statusin minoritetit shqiptar dhe e mohoi atë më pas. Ndërsa Shqipëria ka njohur statusin e pakicës kombëtare greke që në vitin 1922. Ligji i luftës me Shqipërinë, që një dekret mbretëror, dhe ai që të tërhiqet nëse nuk gaboj, kërkon firmosje nga 4 ministra dhe kundër firmosje nga presidenti i Republikës Helene. Ndonë se sot, ne si parlamentar shqiptar ju drejtohemi kolegëve grek. Ne jemi vendemike, antarë të NATO-s, madje qiellin ton e mbrojnë nga avionet grek. Kemi një traktat misie të firmosur nga presidenti Sali Berisha dhe homologu grek në vitin 1996. E për këtë jemi krenarë. Në vitin 1994, qeveria demokratike hapi çështjen çame për diskutim. Gjatë qeverisë së Partisë Demokratike, kjo çështje u përfshi në deklaratat e Departamentit të Shtetit. Në vitin 2013, kryeministri Edi Rama futi në program çështjen çame në programin elektoral. Por në vend të formulës zero probleme me fqinjet, nga zero zgjellje për çështjen çame, dhe krijoi një galaktik problemesh me fqinjet, madje edhe me fqinjet shqiptarë të Kosovës, me Ballkanin e hapur të përshëndetur nga Lavrovi. Ne nuk duhet të bishnojmë disa të vërtetave. Ne kemi patur mbështetjen pas vitit 1990 të shtetit grek në proceset integruese e europiane. E mbi të gjitha, në ndihmën e drejtë për drejtë me emigrantët në ditë të vështira, ku thuhet se 700.000 apo 800.000 jetojnë e punojnë në vendin fqinj. Tashmë, si kontributor në të gjitha fushat, si ura që kanë rrëzuar muret e së shkuarës. Të dhënat e vërojtimit të qershorit të këtij viti, të Fondacionit Grek, për politikë europiane dhe të jashme, mbi marrëdhënies shqiptaro-greke tregojnë informimin dhe reduktimin progresiv të paragjykimeve të shoqërisë greke për disa prej çështjeve të pazgjidhura, dy palëshe për fshirë dhe çështjen çame. Megjithatë, e dhëna më inkurajuese e vërojtimit të opinionit publik grek ka të bëjë me pranimin gjithsesi të shqiptarëve që jetojnë e punojnë në Greqi si forcë përparimtare, çka na imponon një dinamik të re në marrëdhënies shqiptaro-greke. Ndaj heqja e ligjit të luftës emancipon jo vetëm marrëdhënien mes Greqisë dhe Shqipërisë, por veç shoqërinë dhe politikën e vendit qinë. Ne duhet të kemi kurajo si Parlamenti Shqipërisë të hapim një proces dialogu për adresimin e gjitha problemeve të mbetura pezullu me Greqinë. Ne duhet të bëhemi strategjik dhe jo emocional. Duhet të jemi bashkëpunues me opozitën për çështjet mallore dhe jo përjashtues. Ne duhet të zgjidhim çështjen e detit, për cilën nuk kemi më asnjë të dhënë nga qeveria jonë. Ai rri ende qeveria jonë gjyqit të Hagës, apo ka ndryshuar opinion? Ku jemi me çështjen e njohur si çështja e detit? Pse mbeti e papërfunduar negociata e vitit 2017-2018 dhe a jemi tërhequr apo jo zyrtarisht nga kjo negociatë? Është thënë se do ta zgjidhim në Hagë. Kur do të shkojmë atje? Është thënë se do ta zgjidhim
pse nuk e lëshon plot fuqishmërin presidenti Republikës. A është e vërtet se ekspertiza huaj, studio ligjore gruas e Tony Blair, ju ka paralajmëruar përmes një analize se nëse shkojmë në Hagë, do të marrim rezultatin më minimal të mundshëm. Ne me Greqinë duam dialog për çdo gjë e gjithçka, zgjidhje totale të problemeve, një traktat të ri misie pa ligjin e luftës në sfond. Traktati formalisht i bie që është fuqizuar në vitin 2023, mbas u zgjat afati 5 vite në heshtje. Me te i duhet ribër, teorikisht, ose se paku rimiratuar ashtu si qishte. Kryeministri Rama e lanë heshtje me gjithë se kërkesat tona a i bëri nul. Ne e pranojmë deklaratën e sotme duke ju referuar traktatit të princip, por nuk shfajsojmë kryeministrin apo shuajmë përgjithsinë e tij, që nulifikoi traktatin aq pozitiv e të domosdoshëm. Kemi vite që kërkojmë një rezolut për të dënuar krimet serbe në Kosovë, por kryeministri dhe majoranca nuk levizin, ndërkohë artificialisht përkeqësojnë raportet me fqinjin jugor. Tashti siç duket, diçka i duhet Edi Ramës, por po bëjmë sikur nuk po e kuptojmë. Çështja e dy palësh të pazgjuara me Greqinë kanë një gamë më të gjerë se kaq. Dhe duket që pas një vrulli disa vjeçar, që prodhoi rezultate të kufizuara, ka vite që nuk bëhet asgjë në këtë drejtim. Dhe së fundi, i drejtohem iniciusit të kësaj deklarate, Zotit Idrizi, duke i falendëruar për objektin dhe formulimin e saj me shpresën që kjo nuk u fut në kalendarin e punimeve për të ushqyer nacionalizmin folklorik në sauzën e sagës së zgjedhjeve në Himar. Ju kujtoj se çdo qeveri, nga ajo e Enver Hoxhës e këtej, ka folur kundër ligjit të luftës, pra këtu s'kemi risi, të jemi të vetëdijshëm. Kuvendi po investohet nga grupi parlamentar Demokraci dhe Integrim për të diskutuar një çështje për të cilën askush nuk ka asnjë dilemë. Asnjë dilemë në vendin tonë. Heqjen e ligjit të luftës Shqipëria ka kërkuar pas përfundimit të luftës së dytë botërore në konferencën e paqes në Paris në vitin 1947. Dhe në planin dy palësh me Greqinë më një herë pas rivendosjes së marrëdhënies diplomatike në vitin 1971. E deri në ditët e sotme, marrëdhëniet me Greqinë kanë rënë në nivelin më të ulët fal politikës diletante të kësaj qeverie. Në Himar nuk kemi një problem etnik, por një problem demokracie. Nuk kemi një problem me Micotaqis, por me një qeveri shqiptare e cila tjetërson vullnetin politik, dhe ka vënë syrin pronave strategjike. Po përfundoj. Keni kaluar 4 minutë. Tani është një moment pak specifik dhe do konkludoj për pak. Kemi një problem standardesh për të cilat duhet të shqetësohemi të gjithë që vota himarioteve të mos merret peng nga pushteti. E ftoj qeverinë shqiptare të bëhet patriotike, e jo pseudonacionaliste, të jetë racionale e jo provokuese, të jetë mirënjohëse, europianiste e jo mash në duar të tretësh. Do të dëshiroja që qeveria dhe parlamenti grek, shoqëria intelektuale dhe shkrimtare të saj në veçanti, të informohen për këtë seancë e deklaratë të parlamentit shqiptar sot. Dhe ta bëjnë aktin e domosdoshëm të tejkalimit të dobësisë së djeshme për të rrokur forcën e miqësisë së sotshme. Duke përfunduar, preferoj të citoj Janis Ricos, poetin e madh të bashkësisë. I dua vërtet shumë shqiptarët. Janë të mirë, janë të mrekullueshëm. Ne kemi shumë gjëra të përbashkëta me ta. Histori, traditë, kulturë, këngë, zakone. Nuk kemi me fqinë të tjerë ka gjëra të përbashkëta sa me shqiptarët. Ju ftoj të gjithëve në mënyrë unanime ta votojmë të deklaratë. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Bledi Çuçi në emër të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Faleminderit zonja kryetare. Një javë më parë, kur e diskutuam në konferencë e kryetarëve miratimin e kësaj deklarate, kisha qëndrimin që këtë deklaratë ta kalonim pa një debat të gjerë. Dhe arsyeja ishte sepse kjo deklaratë meriton të jetë e pastër dhe pa spërkalur nga
e gjithë politika e ditës, që për fat keq nuk i shpëtoi as në këto minuta që po e diskutojmë. Dhe unë nuk dua të polemizoj me kolegun që sapo foli, pikërisht në qëndrimin tim që duhet që këtë deklarat, pas një koment politik dhe jashtë luftës tonë përditshme politike, ta miratojmë kaq të pastër. Dhe pa diskutim, sepse nuk mund të jetë ndryshe sa që jemi në fakt përpara një anakronizmi historik që duhet më herët se sa vonë të largohet nga tryeza e marrëdhënieve të dy vendeve tona. Kur po i afrohemi dekadës 3 të shekullit 21, e teksa Shqipëria dhe Greqia kanë një traktat miqësie, si dhe janë antar e aleat në aleancën politike ushtarake më të fuqishme të botës sot, në NATO, mbajtja ende formalisht në fuqi e këtij ligji e përjedhoi pasojave që ai sjell, është një absurditet i madh. Një atavizëm që nuk i bën nder fqinjve tanë jugor dhe nuk reflekton kontekstin e sotëm të miqësisë dhe partneritetit që në fakt e kemi. Do ishte dashur në fakt që ky ligj të shfuqizohej më njëherë pas mbarimit të luftës së dytë botërore, ashtu siç bëri Greqia me Italinë. Dhe pikërisht për realitetin e ri ku janë sot dy vendet tona dhe për nivelin e marrëdhënieve shumë të mira të miqësisë bashkëpunimit, nuk na duhet presim edhe 84 vite të tjera për të korrigjuar këtë budallëk historik, siç e ka cilësuar vetë ish-ministri i jashtëm i Greqisë pak kohë më parë. Vimërisht, qeveria shqiptare këto vite ka bërë përpjekje që kjo çështje të mbyllet përfundimisht. Kemi kërkuar përmes dialogut dhe mirëkuptimit që ky ligj të shfuqizohet për t'i dhënë një dinamik të re bashkëpunimit të fqinjësisë së mirë që ne në fakt e kemi. Pavarësisht pajtimit herë më shumë e herë më pak të qeverive greke me absurditetin e këtij ligji, deri më tani fatkeqësisht nuk është arritur në finalizimin e një vendimi të parlamentit grek për shfuqizimin e tij. Unë besoj se Shqipëria dhe Greqia mund të jenë një shembull i shkëlqyer edhe për popujt e tjerë të rajonit Ballkanit, se si fqinjësia e mirë prodhon paqe, siguri, mirëqenie dhe ardhmëri. Iniciativa që kemi sot në kuvend nga grupi parlamentar Drejtësia dhe Integrim, sigurisht që mbetet një përpjekje domethënëse, krejt e përligjur dhe e mirëpritur, të cilën ne si majorancë pa diskutim që do ta mbështesim. Me miratimin e kësaj deklarate, duam në radhë parë të rritet pesha e përgjegjësisë për këtë çështje të gjithë institucioneve greke. Dhe drejt për drejt e ftojmë Parlamentin e Republikës së Shqipërisë të mbështesin përpjekjet e qeverisë tyre për miratuar çdo nismë apo instrument ligjor të nevojshëm për korrigjimin e këtij atavizmi të bartur prej 84 vitesh. Të nderuar kolegë, shqiptarët dhe greqët, përveç se janë dy nga popujt më të vjetër të Ballkanit, kanë edhe një miqësi me rrënjë të thella në histori që vijon sot e kësaj dite dhe besoj se do të jetë kështu për sa të ketë jetë. Pavarësisht plagëve të të shkuarës për ngjarje historike, lorave politike tipike ballkanike apo keqkuptimeve krejt të zakonta në këtë anë të Europës, dy popujt tan janë të ndërlidhur fort me njëri tjetrin. Greqia është sot adheu i dytë i qindra mijëra shqiptarëve, të cilët përbëjnë aty komunitetin e huaj më të madh në numër dhe janë kontributor të rëndësishëm në jetën ekonomike dhe sociale të Greqisë. Nga ana tjetër, minoriteti grek në vendin tonë është për ne një vlerë e shtuar dhe asnjëherë nuk ju janë mohuar të drejtat për shkak të origjinës të tyre etnike. Përkundrazi, Shqipëria është dhe mbahet shembull i shkëlqyer në rajon dhe gjithë Evropën për integrimin e minoriteteve dhe bashkëtesën etnike. Shqiptarët në Greqi dhe grekët minoritarë në Shqipëri janë gjithmonë fokusi i përhershëm i veprimtarisë së qeverisë dhe orientues i agjendës dy palëshe të bashkëpunimit. Përveç se vend fqinj, Greqia mbetet për ne
një nga tre partnerët tanë më të rëndësishëm tregtar. Ne gjithashtu çmojmë edhe rolin e saj në mbështetjet e Shqipërisë për integrimin e vendit tonë në Bashkimin Evropian prej samitit të Selanikut e deri në ditën e sotme. Të nderuar koleg, politika duhet të jetë pjesë e zgjidhjes dhe e lehtësimit problemeve, jo të bëhet vetë problemi për të penguar qytetarët andej apo këtej kufirit. Në këtë frymë, ne duam së fundmi të finalizojmë sa më parë edhe marrëveshjen për pensionet, njësoj si që bëmë me Italinë, si dhe të adresojmë të gjitha çështjet e mbartura apo të reja që kemi si dy vende mike dhe aleate në NATO. Ne e dim se marrëdhëniet tona dypalëshe s'kan qenë asnjëherë të njëtrajtshme, dhe s'kishte si të ndodhte ndryshe për aq kohë sa jemi vende ballkanike, por kemi synuar vazhdimisht dhe kemi demonstruar vullnetin e mirë për të ndërtuar e zhvilluar marrëdhënie të fqinjësisë mirë. Do të vazhdojmë të kemi këtë qasje, sepse kjo është ajo që kërkojnë popujt tan, kjo i shërben të ardhmes së përbashkët në Bashkimin Evropian, edhe të Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit. Është rënë dakord me kryetarët e grupeve që projekt rezoluta të votohet tani. Ju lutem shërbimeve vetëm 2 minuta të këtë kemi prezencën e gjithë korumit të deputetëve. Pushim. Ju lutem. Shërbimet. Po, zoti Bardhi. Zonja kryetare, kërkoj mirë kuptimin tuaj për të bërë 15 minuta pushim për një mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Para votimit? Para votimit, lutem. Dekord.